Shpikja e aparatit dhe mendat e cilëve mund të fokusoheshin momentet ka qenë një nga zhvillimet më të rëndësishme në historinë e njerëzimit. E në fillim të viteve 1800, kur filluan të hidheshin hapat e para në fushën e fotografisë, njerëzimi ka ndryshuar totalisht këndvështrimin në mënyrën se si e shohin veten, të tjerët, por edhe botën që na rrethon. Në vazhdim po ju paraqisim disa nga fotografitë që janë shkrepur për herë të parë në periudha të ndryshme. Fotografia më e vjetër e njohur deri më sot është shkrepur në Francë nga fotografi francez Joseph Nixper Nips. Në vitin 1826, kjo fotografi është kapur nga dritarja një shtëpie në rajonin e Burgundaj. Fotografia e parë me ngjyra është shkrepur në vitin 1861. Ajo është një fjongo me ngjyra dhe shkrepur nga fizikanti dhe matematicieni James Clerk Maxwell dhe u ekspozua pikërisht në vitin 1861 në një konferencë në The Royal Institution. Kjo është fotografia e parë e një misioni hapësinor të NASA-s. Ajo është shkrepur në Cape Canaveral në korrik të vitit 1950 dhe në foto shihet momenti i lançimit të raketës Bumper 2. Fotografia e parë digjitale e historisë, ndryshe nga sa mund të mendohet, është shkrepur 20 vite përpara se të shpikej aparati i parë digjital. Ajo është shkrep në vitin 1937 nga Russell Crisse, i cili fotografoi djalin e tij. Kjo është fotografia e parë në histori në të cilën janë fotografuar njerëz. Edhe kjo foto është shkrepur në Francë, pikërisht në Paris. Edhe pse gjatë shkrepjes kaluan shumë persona, fakti që fotografia donte disa minuta të shkrepej, ata nuk janë të fiksuar në këtë imazh. Personazhet në këtë foto janë pikërisht një zotëri që po lustron këpucët dhe lustraxhiu. Modeli i parë i selfit na vjen pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe personi i parë i cili ka fotografuar bustin e tij ka qenë pikërisht Robert Cornelius, që shohim në foto. Kjo fotografi u shkrep në vitin 1839 në Philadelphia. Fotoja e parë nga ajri nuk është bërë me anë të një droni, por nga një balon. Ajo është shkrepur në vitin 1860 në një lartësi rreth 2000 metra nga James Walke. Në foto shihet qyteti i Bostonit. Fotografia e parë e diellit është shkrepur në 2 prill të vitit 1845 nga fizikantët francez Louis Fizeau dhe Leon Falcault. Kjo është foto e parë që na vjen nga hapësira. Ajo është shkrepur nga V2 Rocket në 24 tetor të vitit 1946, ku paraqitet një foto bardhëzie e planetit tonë nga një lartësi rreth 65 milje. Edhe pse nuk i dihet fotoreporteri, kjo është fotoja e parë që është përdorur si foto informuese. Ajo paraqet një arrestim në Francën e vitit 1847. William Jennings ishte i pari që arriti të kapte momentin e një rufeje që zbliste në tokë. Fotoja e tij është shkrepur në 1882 dhe ndryshoi totalisht idenë që njerëzit kishin për rufet. Fotografia e parë e hënës është shkrepur nga John Draper në 26 mars të vitit 1840. Draper e mori këtë fotografi nga observatori i tij Rooftop në Universitetin e New Yorkut. Toka është fotografuar nga hëna më 23 gusht të vitit 1966, një satelit që po udhëtonte në avërsitë të hënës shkrepi një foto të cilën më pas e dërgoi në Robledo de Cervil në Spanjë. Fotoja e parë një tornadoje u shkrep nga një fotograf amator në vitin 1884 në Kansas të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga një fermer i zonës. Në momentin e shkrepjes së fotos, ai ndodhej rreth 14 milje larg stuhisë. Fotoja radhës na vjen nga Marsi, planeti ku që fotografua nga sonda hapsinore Viking 1, vetëm pak çaste pasi ajo kishte prekur sipërfaqen e tij në 20 korrik të vitit 1976.